Alba Story prezanton. Përshëndetje miq dhe mikesha. Jam një burr 38 vjeç. E prej disa vitesh kam krijuar një zakon që për shumë njerëz mbase duket i tepërt, por mua më bën të ndjehem mirë. Pothuajse çdo muaj, pa thyer asnjë rregull, unë shkoj në ambulancën e qytetit ton për të bërë një kontroll të thjeshtë. Më pëlqen ta mbaj veten në formë, sepse stërvitem rregullisht në palestër, ha gjithmonë shëndetshëm dhe vizitat mjekësore i kam thjesht sa për të pasur një lloj sigurie që çdo gjë me trupin tim po shkon ashtu siç duhet, sepse trupi i palestruar ma kërkon kështu. Ambulanca e qytetit nuk është shumë e madhe, por është gjithmonë e pastër dhe ka një qetësi që të jep përshtypjen e një vendi ku punët bëhen me rregull. Atë ditë si gjithmonë prita pak në korridor, derisa erdhi radha ime. E kur u thirr emri im, hapa derën e zyrës e hyra brenda. Në vend të doktorit tim të mëparshëm, pas tavolinës së madhe të punës, ishte ulur një doktoresh e re. Ishte 29 vjeçe. Kishte një trup shumë të bukur, vërtet përallor, që binte në sy me njëherë, edhe pse kishte të veshur bluzën e bardhë të mjekut. Flokët i kishte të kapur dhe po shënonte diçka në disa letra. E ajo, kur më pa, e la lapsin mbi tavolinë dhe më kërkoi të ulesha me karrigen përballë saj. I tregova që kisha ardhur për kontrollin tim të zakonshëm mujor, e ajo mori kartelen time, e hodhi një vështrim të shpejt tek shënimet e muajve të kaluar dhe buzëqeshi lehtë. Po shoh që qenki më i rregullti i kësaj ambulance, më tha ajo, e zëri i saj ishte i butë. Po më pëlqen t'i bëj gjërat me rregull, ju përgjigja unë. Ndërsa ajo ngrit nga karrigja, mori stetoskopin që ishte varur në një mbajtse dhe u ofrua drejt meje. Më kërkoi që të hiqja maicën për të më bërë kontrollin e rrahjeve të zemrës. Unë ngrita, hoqa maicën time dhe ula përsëri në shtratin e kontrolleve që ishte aty pranë. E ajo, sa po filloi të vendoste stetoskopin në trupin tim, ajo ndaloi për një moment dhe më pa me vëmendje. Me sa shoh, nuk qenkeni vetëm i rregullt me vizitat, tha ajo, ndërsa po lëvizte atë. Keni një fizik shumë të mirë, me vjen vërtet mirë që stërviteni dhe mbani veten kaq shëndetshëm. Nuk shoh shpesh njerëz kaq në formë këtu, më tha doktoresha e bukur. Unë ndjeva mirë nga ato fjalë, pasi nuk e prisja një ngacmim të tillë në një zyre mjeku. Faleminderit shumë për komplimentin, i thash. Mirë po, unë kam ardhur thjesht për të bërë një kontroll të thjesht, pasi që edhe vetë e di që jam shumë mirë sepse ndjehem plotësisht në rregull. Ajo hoqi stetoskopin nga veshet dhe u mbështet tek tavolina e saj duke më parë. E pra, me që jeni kaq mirë me shëndetin dhe kjo vizita juaj që në ka bërë thjesht si një lloj rutine për të kaluar kohën çdo muaj, atëherë kam një ide më të mirë, më tha ajo. Me fto për një kafe një herë në muaj, dalim bashkë për jashta e unë ta heq merakun e vizitës pa pasur nevojë të vish fare këtu, më tha duke qeshur e duke më shkelur syrin e njëkohësisht kafshonte pak buzën e saj. Kjo gjë më erdhi krejt papritur. Ishte një shans që nuk do ta kisha imagjinuar kur në jetën time, e as sot që u zgjova për të ardhur në ambulancë. Ishte diçka totalisht e papritur, saqë nuk më shkonte mendja kurrë. Doktoresha po më ofronte vetë një mundësi për të parë jashtë pune. Nuk doja t'i thosha fjalë të tepërta apo të mendohesha gjatë se çfarë t'i ktheja si përgjigje, por i thash vetëm dakord. Atëherë i thash po të ftoj që të nesërmen në pasdite, ndërsa doktoresha qeshi me zë të ulët.
S'te qenë ka pritur fare për të meftuar, më tha ajo, ti nuk humbiske kohë kot. E kështu morën vesh për orarin dhe vendin, dhe unë dola nga ambulanca duke u ndjerë plotësisht i ndryshuar. Gjithë atë ditë dhe mbrëmje e kisha mendjen vetëm tek takimi jon që do të bëhej të nesërmen. Ajo ishte vërtet një femër tërheqëse, dhe mendimi se do të dalë me te me jepte shumë emocione. E të nesërmen u bëra gati me shumë kujdes. Shkova tek kafeneja që kishim lënë pak përpara orarit e saktuar. Ajo erdhi fiks në kohë. Kishte veshur rroba të thjeshta, por të ngushta që i nxirrnin format, e një fustan të lehtë sipër saj që ja tregonte edhe më mirë trupin e saj përrallor. E ne ulëm në një qoshe të qetë të lokalit. Biseda filloi shumë natyrshëm. Ne flisnim me te si mjeku me pacientin, por si dy njerëz që po njiheshin. Ajo më tregoi për jetën e saj e për vështirësitë e punës që kishte aty, ndërsa unë i tregoja për punët e mia dhe për pasionin që kisha për sportin e për palestrën. Gjatë bisedës, ngacmimet mes nesh filluan të shtoheshin. Kishte një lloj afrimiteti të veçantë që po krijohej nga çdo fjali, e unë vendosa të bëja pak shaka me te për të ndryshuar atmosferën. I thash, shpresoj që stetoskopin e ke marrë me vete që të më kontrollosh edhe këtu tek lokali, pasi që më the që nuk kam nevojë për vizita, por vetëm të të ftoj në kafe. I thash unë, por qeshja lehtë. Ajo mbështet para tek tavolina e me pa me një buzëqeshje të hollë. Për stetoskop, nëse ke vërtet nevojë për kontroll, duhet të vish tek shtëpia ime. Aty i kam të gjitha pajisjet e mia. E pra unë pikërisht këtë përgjigje po prisja, thash me vete. Nuk isha ndërmend ta lëshoja këtë rast. Me njëherë kërkova faturën, pagova e unë ngritëm me njëherë nga lokali. Shkuam drejt makines sime, e unë nisem për tek shtëpia asaj, e cila ndodhej në një lagje mjaft të qetë. Ishte pak më larg qendrës, e ne sapo arritëm, dhe ajo hapi deren, u futëm brenda në sallon. E shtëpia asaj ishte e mobiluar thjesht, por me shije dhe kishte një aromë shumë të këndshme. Por ne nuk humbëm kohë me biseda formale, sepse sa po mbyll dera jashtme, ngacmimet tona u bën edhe me të drejt për drejta. Kishim shumë emocione që të dy, e unë qëndroja në mes të sallonit, e po e shihja se si ajo hoqi çantën e saj dhe e la mbi një komodin. E po tani, i thash unë me një ton shakaje, a duhet që ta heq maicën që të më kontrollosh siç duhet? Ajo u ofrua vendit ku isha unë, por ndaloj një hap larg meje. Nuk ka fare nevojë për të hequr tani, tha ajo me zë të ulët. Tani nuk jemi në zyrën time mjekësore. Mirë po unë insistoja, duke dashur të mbaje situatën në atë lojën tonë të ngacmimeve. Jo, unë jam pacient i rregullt dhe dua që kontrolli të bëhet deri në fund, i thash unë, duke qeshur dhe kapa anët e maicës sime e hoqa plotësisht, duke lënë përsëri trupin tim të zbuluar si në ambulancë. Doktoresha hodhi një vështrim mbi mua dhe buzëqeshi përsëri lehtë. E po tani nuk kam se çfarë të bëj më, tha ajo me zë shumë të butë, sepse ti vete kërkove këtë gjë. Ajo bëri edhe atë hapin e fundit që na ndante, e i ofrua plotësisht trupit tim, dhe pa thënë asnjë fjalë tjetër, u përkul pak dhe filloi të më puthte me delikatesë tek supet e mia dhe këta muskujt e mi të mëdhenj. Ishte një puthje ngrohtë, që filloi nga supet e pastaj vazhdoi. Nëse doni të ndëgjoni historinë deri në fund, bëjini videon like, a nëse nuk doni, abonohuni ose bëjini subscribe.